Shqipërisë Blu, që e kam në lidhje të drejt për drejt tani. Osman, përshëndetje. Mirë, regjia më thotë se do rikontaktohet Osmani, presim vetëm pak momente se ka patur një rënje të linjës. Do të flasim me Osmanin, atë se çka po ndodh në selinë e Partisë Demokratike një ditë pasi është mbledhur Këshilli Kombëtar i partisë, teksa janë përjashtuar Edi Paloka, po kështu edhe antarët e kryesisë që morën pjesë në kuvendin e 11 dhjetorit thirrur nga ish kryeministri Sali Berisha. Pritet lidhe me Osmanin për të marrë informacionet më teshme. Osman, të përshëndes, çfarë po ndodh në selinë e Partisë Demokratike? Përshëndetje Nisid, atëherë duket se pas dy momenteve të rëndësishme në Partinë Demokratike, pra kuvendit thirrur nga ish kryeministri Sali Berisha dhe më pas edhe mbledhjes Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike ditën e djeshme, zhvillimet priten të jenë goxha intensive në Selim Blu, duke qenë se sipas burimeve të mia, pra Partia Demokratike e Lulzim Bashës është duke përgatitur një kallëzim penal të cilin do ta dorëzojë në prokurorinë e Tiranës me akuzën e falsifikimit të organizatorëve të 11 dhjetorit të simboleve të Partisë Demokratike. Ndërkohë që sa i përket kampit tjetër, më informojnë se në orën 12:30 do të ketë një mbledhje informale të Komisionit të Rithemelimit të Partisë Demokratike, i cili është një organ i dalë nga kuvendi 11 dhjetorit të Sali Berishës. Në fakt, nga ajo se çfarë më është thënë ditën e sotme, ky takim nuk do të zhvillohet në ambientet e selisë së Partisë Demokratike, por më është konfirmuar se ky grup prej 29 personash ditët e tjera do të tentojë që mbledhjet e tyre të zhvillojnë në Selinë Blu. Ky është informacioni më i fundit sa i përket ditës së sotme, ndërkohë që unë do të bëj edhe një përmbledhje se çfarë ka ndodhur të shtunën dhe të dielën. Ditë mjaft intensive dhe një moment përplasje shumë të mëdha brenda Partisë Demokratike. Fillimisht ishte kuvendi 11 dhjetorit i thirrur nga Sali Berisha, në të cilin u shkarkua pra me vot kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe u miratua ndryshime të tjera statutore. Menjëherë pas kësaj Lulzim Basha mblodhi kryesinë e Partisë Demokratike dhe propozoi shkarkimin nga funksionet të disa prej antarëve, ishin 5 antarë të kryesisë Partisë Demokratike, 4 sekretarët, pra të cilët drejtonin sekretariatet në Partinë Demokratike, e po ashtu edhe për kryetarin e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, zotin Edi Paloka, u mblodh Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike dhe ditën e djeshme me vot edhe këta persona u shkarkuan. Nga ana tjetër, ajo se çfarë mund të themi është se pas këtij momenti, pas përfundimit të votimit dhe numërimit të fletëve të votimit në mbrëmjen e djeshme, Lulzim Basha zhvilloi edhe një mbledhje me grupin parlamentar të Partisë Demokratike, ku u kërkoi deputetëve që gjatë këtyre ditëve ku në Shqipëri ka pasur përmbytje në disa vende, në disa qytete, u kërkoi që deputetët të qëndrojnë pranë bizneseve dhe qytetarëve të cilët janë momente të vështira, e po ashtu u kërkoi gjithashtu deputetëve të punojnë paralelisht me punën e tyre, të punojnë edhe për kuvendin e 18 dhjetorit ku Lulzim Basha e ka cilësuar atë si legjitimin dhe ku priten ndryshimet mëdha. Mbrëmjen e djeshme Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike miratoi edhe një rezolutë e cila dënonte atë se çfarë ndodhi në 11 dhjetor dhe gjithashtu u cilësua ajo se çfarë zoti Berisha ka ndërmarrë, i cili është shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Lëvizja e tij u cilësua si lëvizja më anti-amerikane pas Enver Hoxhës. Ndërkohë këto janë informacionet nisida më të fundit nga selia e Partisë Demokratike, ndërkohë që në 18 dhjetor duhet theksuar që në ditën kur Lulzim Basha ka thirrur kuvendin kombëtar në Pallatin e Kongreseve, Sali Berisha ka lajmëruar se në të gjitha degët e Partisë Demokratike do të zhvillohet referendum me pyetjen a duhet të shkarkohet, a jeni dakord me shkarkimin e Lulzim Bashës apo jo. Në fakt do të jetë një 18 dhjetor i ngjeshur për të dyja kampet, le të themi kështu, por ajo që unë pyes është, a ka ndonjë deklaratë parashikuar për media në ditën e sotme, sepse ne kemi parë që edhe nga ana e zotit Berisha përmes statusit në Facebook ditën e djeshme i kërkonte të gjithë demokratëve që të mblidheshin në shtëpinë e Partisë Demokratike. Çfarë mesazhi ishte ky dhe përsa i takon pyetjes parë, çfarë zhvillime shpriten sot përsa i takon medias?
Në fakt, mesazhet ditën e djeshme ndaj antarëve të Këshillit Kombëtar kanë qenë të shumta. Më duhet të them se disa prej tyre më kanë konfirmuar se kanë qenë në presion me mesazhe apo edhe me telefonata të cilat u kërkonin që të mos ishin pjesë e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Ky informacion të paktën më është konfirmuar nga mbi 5 persona të cilët janë antarë të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Kanë qenë mesazhe të bëra publike ditën e djeshme nga zoti Berisha, por edhe nga Komisioni i Rithemelimit Partisë Demokratike, të cilët u kërkonin antarëve të Këshillit Kombëtar të bojkotonin mbledhjen e Këshillit Kombëtar, i cili i nisi punimet në orën 15 ditën e djeshme, me arsyeën se zoti Basha është shkarkuar e po ashtu kryesia e Partisë Demokratike nuk mund të marrë vendime sepse edhe ajo është shkarkuar pra për të mbledhur Këshillin Kombëtar, e më pas ka qenë dhe zoti Basha i cili u ka kërkuar antarëve të Këshillit Kombëtar që të jenë pranishëm sepse zoti Berisha nuk mundet të marrë vendime për Partinë Demokratike, e po ashtu edhe kuvendi 11 dhjetorit është jo legjitim, e për këtë arsye kuvendi kolegji kryesia e Partisë Demokratike mund të marrë vendime për mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Sa i përket ditës së sotme, do të shikojmë nëse do të kemi deklarata nga të dyja kampet, duke qenë se ditën e sotme në 12:30 do të ketë, pra siç e thash, një takim informal nga Komisioni i Rithemelimit të Partisë dhe më pas do të shikojmë se çfarë do të ndodhë. Po, faleminderit Osman për informacionin